U mblodhen për përmbytjet në zyren e kryebashkiakës së Shkodrës dhe nga aty dolën me disa qëndrime. Së pari të shpallet gjendja e emergjencës, ashtu siç ka kërkuar në këto 3 ditë bashkia, dhe së dyti të reduktohen shkarkimet nga hidrocentralet. Ne duhet kam ulin që qeveria të dëmshpërblej atë dëm që po ju shkakton në banorëve të nën Shkodrës, kryesisht të Obotit. Prefekti të bëj kërkesë qeverisë për shpallin e emergjencë civile dhe mi bazën e kësaj pastaj absolutisht automatikisht i linin detyrimi qeverisë ndaj këtyre banorëve. Na kena i lish për çfarë shpallet gjendja e zakonshme? A për mushet në rastin konkret shpalla e gjendjes së zakonshme me këtë ligj që ekziston sot? Nëse për mushet 1, 2, 3 pika, hajde se jena, shkojmë të prefekti, thëmë pëse shpallë, pëse kërkan shpallë në gjendjes zakonshme zëtni. Më pas në mënyrë të organizuar, deputetet e qarkut, këshilltarët bashkiak dhe drejtuesit lokal, ju drejtuan zyres së prefektit për t'i parashtruar këto kërkesa. Por këj fundit nuk i mirë priti të gjithë, duke hapur zyren vëtëm për deputetet dhe kryebashkiakën Ademi, e cila për balë kësaj sjedhje, zgjodhi të mos i bashkohet tryezës me Qesk Miljan. Jo, dhe të njove mund tjene me mjesa arë. Se në me rungë të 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 të. Acarimi me spalve ishte i pashmangshëm, dërsa deputetet dhe vendorët e quajtën as pak të hijshme këtë sjellje të prefektit Milja. Është hera parë që gjatë mandatit tim si këshilltar bashkiak që ndodhi situata e tillë. Edhe jam absolutisht shumë i tensionuar. Po ne nuk kërkuam takim konsultativ. Kjo mbyllje dhe sa nuk presta. Banesat kanë rreth e qark mbi 50 centin, 60 centin ujë. Në zonë pakten aty ku përfaqësohen janë mi 1.000 hektarë në ujë. Na nuk e di këto momente si do shkojë situata. Na thjesht erdhme me vendos një urë komunikimin mes prefekturës dhe institucionit këshillit bashkiak bashkë me zgjedhjet e tjera të Shkodrës. Ne na përfaqësues. Ne kena marrë edhe na vot besimin. Ne nuk kërkojmë emergjencë totale, ne kërkojmë emergjencë me një gjurmë në përmbytjes ku është problemi, zoti prefekt. Ky është modeli i përballjes së kësaj qeverie dhe përfaqësuesve të saj me këtë lloj situatash emergjente, të cilat po kalon një pjesë jo e vogël e banorëve të Shkodrës. Qeveria shqiptare përmes një vendimi të posaçëm të ardhurat që realizohen përmes hidrocentraleve që përkasin kaskadës Drinit dhe janë pjesë e qarkut të Shkodrës, të kompensojnë familjet e prekura nga vërshimi i ujrave të lumit Buna për shkak të derdhjeve të pamenaxhueshme, dhe njëkohësisht të krijohet një komitet i posaçëm ekspertësh. Nuk është momenti këtu për të pasur në këtë komitet militant partish. Këtu duhen ekspertë, janë krejt pak ekspertë cilët janë ende në gjendje të gjykojnë për gjithë sistemin hidroteknik dhe nyjen hidrologjike të Shkodrës, e cila është një nyje shumë komplekse. Pakor pas këtij ballafaçimi përmes një deklarate për shtyp, prefekti bëri me dije sërish qëndrimin e institucionit që drejton se nuk ka vend për shpallje gjendje emergjence, por të djathit nuk dalen dhe kërkesën e kanë ripërsëritur duke firmosur edhe peticionin përkatës.